kam thënë gjithmonë që çdo neshje që ne do ose çdo herë sa që do hyjmë në fushë do tentojmë të bëjmë më të mirë. Gjithmonë kemi tentuar për të bërë më të mirë dhe në shkodër vazhdojmë me këtë pikësinim. Aq më tepër që klima në skuadër është rregulluar, lojtarët janë kanë filluar të jenë entuziazëm, të jenë të qetë për të gjithë elementet që ne na shoqërojnë, suportohen nga të gjitha krahët. Suportet janë të një pasnjëshme dhe mendohet që edhe ndeshja e javës edhe vazhdimësia në të rësi të ketë sukses, se jo dhe garanci. Shiko, pa diskutim që pikët janë, si të thua, gjëja më e mirë që kërkon një skuadër apo një trajner. Po, duke patur parasysh që skuadrat me të cilat jemi ndeshur, normalisht edhe pikët që ndoshta ne kemi marrë, justifikojnë sa do pak atë fitoren apo garancinë për më tej. Por ndeshja me Vlorën nuk justifikon as pak ecurinë e skuadrës apo në përgjithësi të drejtimit. Ne u futëm për ta fituar të ndeshje dhe e kam thënë atjetër që vështirësi që një skuadër edhe shqiptare apo në përgjithësi skuadrat me të rinj ta imponojnë lojën kundërshtare. Ne tentuam dhe edhe gabuam. Shpresojmë që të arrijmë në ndeshjet e tjera. Lojtarët që janë penalizuar, e thash, të tjerët janë gjithë gatshëm. Pasaj se këtë shërë trajneri për të aktivizuar loja, skuadrë ka 22 lojtarë. 11 do luajnë, 10 tjerë apo 11 të tjerë do jenë të gatshëm. Kush të punoj, kush të stërvitet, kush të sillet mirë, janë të gjitha elementet që të bëjnë me prezantimin tënd apo me ecurin tënd në skuadrë. Ai që punon, fiton.